E falenderojmë të madhin Zot, me falenderimet që burojnë nga thellësia e shpirtit dhe e zemrës, ashtu si shmeriton madhështia e ti të falenderohet Zot, pyth qofshim falja Allah, për çdo mirësi e për çdo begati që fale e dhurove, të lutem jo Zot, shtoje mirësin tënde për gjithë se cilin prej nash ti e dhuruesi mirësive dhe e begative. Zot i yn orientoj zemrat, mëndje tona, shpirtra tanë për tek më e mira ti e udhëzuesi dhe orientuesi. Atë që ti e udhëzove dhe drejtove për tek e mira, për tek e mbara, askush nuk mund ta devijoj nga udhëzimi dhe orientimi yt ja Allah. Ndaj nga thellësia e zemrës dëshmojmë, pa u lëkundur as pak, dhe me sigurin më të madhe se vetëmi që me drejt meriton adhurim, askush tjetër përveç ti është vetëm krijuesi i qiellit dhe i tokës Allahu xhelle xhelaluhu. Dëshmojmë se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, shembulli më i lartë, njeriu më i dashur i Zotit, ishte robi dhe i dërguari i tij. O Zot, dërgoj atij salavatet dhe selamet tona ja Allah, atij familjes tij të pastër, shokëve të tij të nderuar ja Allah. Fali, mëshiroj, begatoj të gjithë ata besimtarë dhe besimtare që me shumë përkushtim dhe me shumë përzemërsi ndjekin rrugën edhe besimin e bukur. Amin. Të gjithë kemi nevojë për falje. Të gjithë kemi nevojë për falje. Siç transmetohet në hadith, do të vinë njerëzit në ditën e madhe që do të qëndrojnë përpara Allahut xhelle xhelaluhu. E Zoti i gjithësisë me madhni vetë të rrehë një nga robët e tij dhe i thotë: "Robi im, thotë, ktheje kokën dhe shikoje xhenetin që krijoi Zoti yt." I hapet pamja, shikon atë që se kishe imaginu kur, mrekullohet nga jo që Zoti krijoi për besimtarët dhe për njerëzit e ti dashur, dhe kur mrekullohet me shpirt e me zemër, e pyet Zotin e gjithësisë dhe i thot, ja Rabbi, o Zoti im, për kë profet, apo për kë e ulia njëri dashur tëndin e ke krijuar këtë mrekulli Allah, i thot Zoti xhelle xhelalu, ky xhennet është krijuar për atë cilin e fal vllajin e tij edhe shokun e tij kur i ka hyrë në hak. Mendon dhe menjëherë i shkon mendje dikush që në atë dynja, në këtë botë i pat hyrë në hak shumë e pat mërzit. Ja pati bo shpirtin cop, e pati lodh shumë, e pati mundu shumë, dhe me një herë e krason me xhenetin Allahu dhe i thot, o Zoti im, thot, nëse unë do të falë vllajin tim, thot, a është për mu, i thot Allahu xheleshanu, po, thot, është për ty. E të dy bashkë i fut Zoti xhelle xhelalu në xhenet. Wal kadhimin al ghayza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Dhe ata cilët ndjenjën e akmarjes e shtypin në vetvetet e tyre, nuk e lejnë që ajo triumfojnë mbi ta dhe të bëhet realitet dhe të dali në veprime konkrete ndaj tjetrit. Wala afina anin nas, ata që i falin njerëzit, i lavdroj Allahu xheleshanuhu, se Zoti i don ata cilët janë njerëz vepër mirë, të cilët bëjnë bamirësi, dhe bamirësia nuk është vetëm e vlerë. Bamirësia është në të gjithë dimensionet e saj. Çdo gjë që e mirë që shkon për këtë tjetri, ajo i quhet bamirësi tek Allahu xheleshanuhu. Bashorti me bashortën gabon njëri ndaj tjetrit, nëse e fal, Zoti do ta nderojë. Dy shok, dy vlezër, nëse dikush i hyn hak tjetrit, mbase e ka ofenduar, mbase i ka cënuar nderin, mbase i ka prekur pasurinë ose atë që ai e ka të vetën, e nëse e fal, do ta shpërblejë Allahu xheleshanuhu. Edhe Zoti këtë shpërblim vlezrit e mi dhe motra besimtare, sepse ne kemi nevojë për faljen e njëri tjetrit. Kemi nevojë që të pranojmë njëri tjetrin. Kemi nevojë që të pranojmë njëri tjetrin, mos e harroni kurrë. Femen afa wa asliha fa ajruhu ala Allah. A ka gjë më të bukur edhe më domethënë se sa ajo që e shpalli Zoti në Kur'an? Ata cilët falin dhe mundohen të përmirësojnë, shpërblimi i tyre është tek vet Allahu xhelleshanu. Shpërblimi i tyre është tek Allahu xhelleshanu, e mori Zoti përsipër shpërblimin tënd. Nëse ti tregohesh bujar dhe nëse ti tregohesh njëri fisnik, fal edhe toleron dhe nuk hakmerresh. Në kohën e profetit alayhi salatu wassalam, Abu Bekri, Zoti qofti i kënaqur me të, në momentin që u shpif për vajzën e tij, për vajzën e tij Aishën, Zoti qofti i kënaqur me të, ajo ishte bashortja e profetit alayhi salatu wassalam, ishte shtëpia e tij, ishte dera profetike, ishte bashortja e tij e dashur, po akuzohet drejt për drejt
me akuzat më të rënda në nderin e sa një vajzë ndershme padrejtisht dhe indirekt synohej që të goditej mu në zemër shpallja hynore, pra, shtëpia e profetit alejhi salatu e selam. Dhe mirë që hipokritët shtifën edhe sa juan lojvoj historisht pa qena, por se problemi ishte se kishte edhe prej besimtarve që ran në viktim e këtyre bisedave, kishte edhe prej besimtarve që i dhan rrug këtyre muabeteve dhe këtyre shpifje të ulta. Madje më shumë se sa kaq, kishte edhe dikush nga fisi e Bubekrit, që i kishte dhan gojës shumë, subhanallah. Dhe më tepër se sa kaq, ky njeri ishte i varfër dhe muaj për muaj, çdo muaj Ebu Bekri e ndihmonte atë me diçka. E kishte bërë pra rregull, i çonte atij bamirësi muaj për muaj, e hiqte nga vetja ja çonte atij për hatërt Allahu xhelaluhu. Deri ku mund shkojë e keqja? Mirë dikush nuk njeh, po atë që e ke majt me sa ke pas mundësi, edhe në ditën më të vështirë, i ke mbyllur rinë, i ke larguar keqen që kishte edhe vështirësinë që kishte. Në momentin më të parë që folet diçka, pa u vërtetuar asgjë, direkt duke i marr fjalët duke i prap. Subhanallah. O Zot i madh. E Allahu xhelaluhu shpallte në Kur'an në momentin që zbret pafajësinë me dëshmi hyjnore të Aishës radhiyallahu anha, Zoti qofti i kënaqur me të, në një situatë shumë të vështirë ku trëndit zemra dhe shpirti nënës besimtarve, ku filloi edhe profeti alayhi salatu wasalam kaloi ditët e vështira në familjen e tij, thot innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Ata cilët e sollën shpirtin janë një dorë për jush. Mos mendoni se kjo është e keqe për ju, thot Allahu xhelashanu me urtësinë e tij hyjnore. Kjo është e mirë për ju. Li kulli imrin minhum maktasaba min al-ithm. Dhe gjithë se cili për atyre cilët kanë marrë pjesë këtë shpivje, do të marrë pjesën e vetë më katit, Zotin Arruj. Vjen koha që Ebu Bekrit nëzirë të atë që i kështë bo zakon me e qu të ka i fisi vetë. Nuk ja bote zemra me e qu, vajzën e ti, o Zot, baba për vajzën, qa nuk ishte thënë? Imagjino si i vishin mendimet në kohë, si a bote dorat a qote ndimesën të ky person që e kishte prishgojën, e që nuk ishte saju për vajzën e Ebu Bekrit, radhiyallahu anhu. A ka gjë më të vështirë? E ndërsa Allahu fuqi plot e zbret shembullin Kur'anin famlar dhe zbriti një ajet për Ebu Bekrin dhe i thot: "Wala ya'tali ulul fadli minkum was'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah." Dhe mos ngurojnë ata cilët janë njerëz fisnik dhe njerëz të mirë. E përmend Zoti xheleshanu në Kur'an: "Ti je njëri i mirë, mos bin nivelin atit keq." Mos ngurojnë, po le të vazhdojnë me mirësinë e tyre. Ti japin farefisit tyre, edhe mes atyre që janë të varfër, edhe atyre cilët kanë bërë hijret për hatër Zotit, i japin nga ajo që e kanë bërë njët me dhon për hatër Allahu xheleshanu. Wal yafu wal yasfahu, let falin edhe let tolerojnë. Ela tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, a nuk doni që t'ju fali edhe juve Allahu xheleshanu? Subhanallah. A ka gjë më të madhe? A ka gjë më të bukur, o Zot i madh? E fillon të qaj Ebu Bekri dhe thot: "Po Zot, edhe unë duhet që të më falësh ti mua." E mori atë që kishte bën jetë dhe e çote mujt për mujt, prap ja çoi atit. Edhe ja ktheu të keqen me të mirë. Kjo është feja e bukur. Ky është besimi i pastër. Kjo është ajo e cila neve na mëson Allahu xhelaluhu. Nëse dëshiron të të falë Allahu xhelaluhu, fali njerëzit. Imagjino sa i mirë është Zoti me na. Sa i mëshirshëm është Allahu xhelaluhu me na. Nëse ti do t'i bësh dikujt një faj, pra do t'i hysh në hak një herë, dhe do i thush më fal. Do rish i qike dhe prap e bën të njëjtin gabim, edhe shko prap i thu më fal. Ta fali për s'dyti. Prap rri edhe i qik po të njëjtin gabim, më fal. Do thot tjetri, po ti a jetu tal me mua, qa e duke bo? E Allahu xhelaluhu, një jetë të tërë neve bëjmë gabime. E sa herë i kemi përsëritur të njëjtat gabime? E Allahu xhelaluhu thotë: "Ktheuni tek Zoti xhelaluhu me pendim." E mos ta menoni fare dy herë, po ktheuni tek Allahu.
Allahu Xheleshanu, e për ti qintën herë. E do t'ju fali Zoti Xhelle Xhelalu, i qofshim fal atij. O Allah, ty të qofshim fal për mirësitë dhe begatitë tuaja. E neve mërzitemi, neve mërzitemi, subhanallah, shembulli Allahu, shembulli më i lartë. Kush fal, falet. Kush toleron, tolerohet. Kush mëshiron, mëshirohet. Kush lehtëson, lehtësohet. Kush ndihmon, ndihmohet. Rregullat e parime hyjnore që të bëjnë që të kuptosh edhe më tepër mrekullinë e kësaj feje dhe të ndihemi krenar për udhëzimin që na ka dhënë Allahu Xheleshanu te kjo fe e bukur. Zot, ty të qofshim fal. Profetin ton Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, sa e luftuan, sa e përndoqën, sa deshën që ta zhdukin nga faqa e dheut 13 vjet në Mekë. Falej dhe i vinin plëncin e defes në kokë që mos të ngrete më. Dilte duke i thirr njerëzit në fe, ata haxhin që vinin atëherë në Mekë, i kishin ca kuj person që t'i rriten nga mrapa të thotë mos i nigjoni këtë se ky është budall, ky ka lut nga mend. Ky ka rreshkit, mos e nigjoni këtë. Duke e poshtru. E sa herë përndoqën që t'i bënin dëm. 10 vjet Medinë e luftuan. Me e shfaroz nga paqa dhe jo. E Allahu Xheleshanu mas 20 e ca vjetësh. Gjatë gjithë kohës e porosiste. Allahu Xheleshanu duke izbrit ajete. Wala in sabertum lehu e khairu lisabirin. E nëse juve do të bëni durim, durimi është më i mirë për ju. E mas 20 e ca vjetësh, vjen triumfues, futet Mekë, jep Zoti Xheleshanu frerët e pushtetit. Një fjalë do të mjaftonte. E të bëj hakmarja më madhe në historinë e njerëzimit gjaku lumë. E ndërsa Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam në një moment i shfaqen gjithë ato mundime që ka heqë, i vinin mendje, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. E kur bënin dredhi dhe bënin plane, thurnin intriga ata cilët nuk besojnë, si e si ty të të ndalin, si e si ty të të vristin, si e si ty të të largonin nga faqja e dhejot fare. E Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam i mbledh gjithë njerëzit që ishin dorzuar tashmë të gjithë, nuk kishin çmënin më. Dhe i thot: "La tathriba alaykumul yawm, yaghfirullahu lakum. Idhhabu fa antum at-tulaqa." Nuk ka asnjë mëkat dhe asnjë gjunaf për juve sot, nuk ka asnjë faj. Jeni të gjithë lirë, ju falët Allahu, vazhdojnë jetën e ju, subhanallah. Ky është Islami, kjo është feja e bukur. E lusë Allahun Xheleshanu të na orientojë për tek më e mira, amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina wal udwana illa ala dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Të gjithë kemi nevojë për falje, sepse natyra e njeriut është e tillë që jemi gabimtar dhe jemi të nxitushëm. E Allahu Xheleshanuhu ka vënë si mekanizëm faljen, duke qenë se jemi gabimtar natyrë, për të ruajtur ekuilibrat dhe raportet shpirtërore, njerëzore dhe shoqërore. Fëmia kur gabon ka nevojë që prindi ta fali. Bashortët kur gabojnë kanë nevojë që të falin edhe pranojnë njëri tjetrin. Ortakët gjithashtu. Po ashtu edhe një pjesëtar i fisit kur gabon ka nevojë ta falin antarët e tjerë të fisit. E jo ti bëjnë dalje edhe ti bëjnë hasha. Gjithashtu në punë si me eprorin dhe e kundërta kanë nevojë që të vazhdojë jeta dhe të ketë mirësi dhe të ketë harmoni dhe bukuri. E të gjithë punëfarë pastaj kemi nevojë për faljen e Zotit që Allahu Xheleshanu e lidhi kaq ngushtë me faljen e njëri tjetrit ne. Nëse ne dhe jemi tolerant me njëri tjetrin dhe jemi të mirë, nëse ne e zgjerojmë krahërorin për njëri tjetrin dhe bëjmë zemrë të madhe, pasha Allahun bujar do ta gjejmë Allahun. Me lejen e Allahut Xheleshanu nuk po e them unë, po e tha i madhi Zot dhe e shpalli edhe në Kur'an dhe na e tregoi edhe Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam në hadithet e sakta. Dhe në fund fjalës time, elus Allahun Xheleshanu që neve të na orientoj tek tekstet e bukura. Elus Allahun Xheleshanu që zemrat tona ta duan Kur'anin me shpirt dhe të bëhemi prej atyre cilët këto porosi profetike dhe këto porosi hyjnore ne t'i zbatojmë ato dhe t'i implementojmë në jetën tonë. Elus Allahun Xheleshanu ta duam Zotin me shpirt e me zemër dhe ta reflektojmë këtë gjë në jetën e përditshme, në raport me njëri tjetrin, po në raport edhe me komunitetin, po edhe me çdo gjë që na rrethon. Elus Allahun Xheleshanu që neve t'na bëjë prej dashurve ti, ja Allah. Elus Zotin Xheleshanu, kush është smur për nesh Zoti ta shëroj. Elus Allahun Xheleshanu, ata
ata cilët kanë halë dhe sprova dhe siklete, Zotit t'i ndihmoj dhe t'i japi rrugëzidhje. E lutë Zotin Xhelle Xhelalu që dalim prej kësaj xhamie me mëkatet falura. Zot na fal, na fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi s-salah.